Ditë e diel, gjithë të lumtur, rrugët janë plot, njerëzit gëzum, po pushojnë se janë lodhë gjithë javës. Edhe unë po kthehem nga Fieri, nga kantieri, nga e vetmja lumturi që kam unë puna. Edhe rrugës, me thonë drejtën, gjithmonë do t'ja bëj nga i monolog të javës. Këtë radhë kisha monologun me Skënderbeun. E, mër Skënderbe. E, mër Skënderbe, sa ke luftu për këtë atdhe. Për zotin, kur shkoje në gjithë botën për me bo aleanca, nëpër Napoli, e nëpër Austri, e nëpër Venedik, e në gjithë Europën, ne për zotin deri në atë moment që kishim fillu luftën e modhe, na shifshin që të gjithëve si majmuna me bisht, por ti na hoqe bishtin, na drejtove, na dhe kaj shpatë në dorë, e i netëm përballë perandorisë më të madhe që dish me shkatru qytetimin e Europës. Për zotin sa herë shkojshe jashtë kur ktheheshe në atdhe gjeje kaj Hamza. Edhe problemi modh me këta Hamzajn, or zotri, se be thonë drejtën, këto mamicat i ke pas besnike, po këta Hamzat ty të kanë ra, hakut kanë ra, hakut kanë ra. Po mirë mër Skënderbe, si ka mundësi që i more që të gjithë ata që kishe afër, i veshe, i drejtove, i mbathe, ia rrumullakose shpirtin me, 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 me shije, menjen me dije, dhe kur vje puna, prap këta drut shtremët metën, që drut shtremët metën. O, Skënderbe, Pse këta mesin Hamza, or zotni, edhe ne që të rrim larg, vetëm me aromën tate frymëzohemi e kudo që shkojmë, shpirtin plot, e zemrën plot, e menjen plot, edhe thena falemnerës o Skënderbe. Ky ishte monologu i javës sotshme. E, edhe i gjo, mos haroni se mos ngatroni Skënderbeun, a? Atë keqen vllai. Hajde respekte.